Tyja që ka vënëre më shumë ishte fakti që luan shumë në fazën sulmuës, dhe ka një formacion kërësisht sulmuës, 4-3-3, dhe në gullmonë edhe të 4 2 3 1 Dhe më thënë që nga pamje parë me dy ekipe që ka drejtuar dhe me tani, të regonë që dojtë do luaj në sulmë. Do jetë disi e vështirë, sepse kalimin nga 3 5 2 në 4-3-3, apo në 4 2 3 1 është besoj një dhe jetë një sfit për të edhe për futbolistët tanë. Por që besoj që është periudhë e duhur për të bërë një ndryshim të tillë taktik sepse duhet të theksuar edhe që me trajnerin Reja kemi pasur shumë kritika për faktin që këmbgulta me 3-5-2 kur ne në fakt nuk kishim mbrojtës ansor që